taktikisht e filluam keq, nuk bëm lëvizjen e duhur, e, u futëm mbase me formullën e gabuar, nuk i bëm mirë logaritë, që ndodhë i zhuba? Taktikisht, taktikisht dje tani luje në emë li brënda, presjoni shumë i madhë, përveç pjesës atmosferës, lojtarë cilët janë në top listën e, e botës, nga mëtë shpetët, nga mëtë mirët, dhe ajo që është më kërësoria është pjesët tjetër që mendoj që në gjinje unë qikë Po, Të e pranojt e trajnjeri, thamë ndova që u tërgova pak për ndjema në thonjë se du më thënë që sulmova me 7 metra hapsirë, unë nuk mund të shkosh që të lozësh me anglinë me atë loj nivelli dhe ta sulmosh anglinë, por në base ishe dhe ajo entuziasmi madhë që ne pretendojmë që dalim në një botëror se s'ka dalë një e Shqipëria dhe në rëmbejo kjo kjo. Por mendoj që rejës nuk i falit, është njëri me eksperiencë, një trajnjerë cili ka më gjisufe shumë skuadrat mira, ka një bagaj shumë të mirë përsa e përket eksperiencës, por për këtë ndeshe me që ishe gabim.